Po të bëra një pyetje. Mendon burrat kur bëjnë thashë theme, bëjnë më shumë thashë theme për burrat apo për gratë? Për gratë. Për gratë, ëh? Ilire konfirmon këtë? Që shkëm të gëzimi, po. Këtu po. Okej, dakord, gëzim. Si të duket këtë debati me Siliri dhe Teutës dhe a bie dakord me ndonjërin nga këta dy? Jo, tani aty ka një dikotomi që bie pjesërisht dakord me Ilirin dhe pjesërisht dakord me Teutën, sepse problemi është nuk është kaq i prerë me thik. Po, domethënë, fenomeni social i thashë themeve është i përhapur dhe lufta për të bërë një ndarje, një prerje dikotomike e gjinore, se sa thashë them gjinë janë meshkujt dhe femrat, kjo është një çështje që diskutohet. Po kam përshtypjen që gjithmonë ka një lloj paragjykimi për femrat, edhe pse dihet që në natyrën e tyre e kanë të limfën e logorisë ose të dëshirës për të marrë me gjërat e tjera. Megjithatë keni parasysh që ka studime që tregojnë se rrethi i thashë themeve tek njerëzit e sotshëm afrohet tek rreth 150 veta. Këtë ka bërë një studim, ka bërë një social psikolog i shquar izraelit, Ulvi Harari, i cili thotë që rrethi i kontakteve të drejtë për drejta dhe të tërthorta, me të cilat mund të merret një njeri dhe mund të bëj thashë theme që nga njerëzit e afërt, deri tek njerëzit periferik nuk shkon më shumë se 150 vet. Unë jam përpjekur ta bëj këtë lloj të vetja ime dhe po kaq më del, kaq veta njoh që mund të kemë mundësi të bëj thashë theme ose që mund t'i marr. Pra thashë theme mund të bëhen vetëm për 150 vet, jo më shumë. Absolutisht, ky është numri maksimal që mund të arrijë njeriu që të marr nëpër gojë ose të merret me thashë theme. Kjo është e para. E dyta, është një formë persekutimi social që ekziston jo vetëm tek ne, po ne jemi ballkanas dhe ju e dini që ballkanasit për shkak të çështjeve kulturore, të një lloj vaniteti që kemi ne, të lidhjeve të gjëra sociale që kemi pasur me njëri tjetrin, se për ne tjetri nuk ka qenë i huaj, tjetri ka qenë joni, që na fqinji deri tek kushurit. Pra jemi marrë me ta. Me kë është martuar, me kë është martuar, kur unë ta, si siguron paratë, si siguron të ardhurat. Dhe në këtë kontekst unë them që sa më pak të jenë të angazhuar njerëzit, atë që tha Teuta, që ky kapitalizmi, ky turbo kapitalizmi, në fakt nuk të lë shumë kohë. Dhe në përgjithësi po të vini re njerëzit që janë të angazhuar në punë të dobishme, intelektuale, biznesi, udhëtime, etj., nuk kanë shumë kohë të merren me thashë theme. Ndërsa pjesa tjetër që është, të themi, jashtë botës së punës, apo që bën një jetë vanitoze, e ka më të theksuar të lidhur me për ta kuptuar pak. Është koha që nuk i ndihmon të bëjnë thashë theme? Po mos janë të zënë gjithë kohës. Janë të zënë. Pra nuk është se duan. Pra nuk është se nuk duan. Është prioritet. Jam më të angazhuar. Por është dhe çështje karakteri, është edhe individuale, e tham, që ti mund. Shikoni. Kësaj, pas kësaj nuk do të thotë për shkak të kësaj. Pra do të thotë që një njerëz që ka kohë të tepërt duhet ta konsumojë atë me thashë theme, jo domosdoshmërisht është kështu. Sepse do të gabonim nga pikëmia filozofike, do të bënim një gabim. Ka njerëz që edhe mund të jenë të angazhuar në punë prapë, kanë qejf të linfën e thashë themeve. Nuk rin dot pa futur hundët në punë të tjerëve. Dhe ju e di që ne shqiptarët e kemi pjesë, duam apo s'duam ta pranojmë, ne jemi ballkanas dhe në përgjithësi kjo jeta e zgjeruar komunitare, kjo fqinjësia na ka detyruar që të merremi shumë me njëri tjetrin. Prandaj them, unë gjykoj që thashë themet janë forme persekutimi se ne po e marrim me të qeshur sot, të po e diskutojmë dy kolegët dhe ne dhe po i themi që burrat po më burrat ashtu është e vërtet thashë themet për gratë, është e sigurt. Gjë e parë që bëjmë burrat, kurse gratë bëjnë thashë themet për veten e tyre. Po të vini re, për njëra tjetrën. Po, kurse burrat bëjnë thashë theme për gratë. To janë format e persekutimit, në fakt ne nuk ta marrim të qeshur, sepse janë format. Pra vetëm për gratë flitet kur bën thashë theme. Po tani ju e dini që edhe kur kalon, po përqindja më e madhe besoj që është e gratë. Kurse mirë thot profesor, themat e kanë me njëra tjetrën, më shumë.